Mysafiri I radhës është zotëri Xhevat Bajrami, drejtori I Departamentit të Rinisë në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Të flasim për projektet dhe planet për rininë dhe në këtë pjesën e mbetur në gjysmën e dytë të vitit 2020. Përshëndetje zotëri Bajrami, mirë se na erdhët në studio. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. Ky vit ndoshta nisi me shumë plane, me shumë ide, ndodhi çka ndodhi me pandeminë, u reduktua me siguri edhe stafi në punën e juaj, edhe një pjesë e konsiderueshme aktiviteteve kam përshtypjen se janë tjetërsuar apo janë shtyr për një kohë të pacaktuar, megjithatë me siguri ka edhe plane për cilat mund të flasim. Çfarë ka mbetur pa u realizuar për këtë vit? Edhe një herë faleminderit për ftesën që na keni bërë. Dihet se viti 2020 ka filluar me shumë sfida dhe deri në krimin e institucioneve, cila ishte stërgjatur me disa muaj. Mandej patëm krimin e institucioneve, qeverisë së re. Mandej në muajin mars na ndodhi edhe kjo COVID-19. Prandaj edhe shumica aktiviteteve të cilat ishin të paraparë në bazë të strategjisë dhe planit veprimit për 2019-2023 mbetën pa u realizuar gjatë muajit mars, prill, maj. Për këtë arsye ne duke u zbatuar edhe rregullatives të cilat ka ardhur nga Instituti Kombëtar I Shëndetësisë të Kosovës, kemi menduar edhe për shëndetin e trive të Kosovës. Prandaj në fillim të muajit mars me fillimin e lehtësimit të masave, ne kemi filluar më njëherë me planet tona dhe programet në implementimin e politikave programore, dhe kështu që kemi bërë edhe disa shpallje publike me vetëm qëllim që t'i aktivizojmë të rinjtë sepse ishte një mbyllje disa mujore. Prandaj dëshironim që të paktën edhe këtë vullnet rinor ta shprehim përmes aktiviteteve ndryshme rinore, ku të rinjtë do të mund të paktën ta gjejnë veten për shkak se një mbyllje që ishte për disa kohë, ndoshta kishte nevojë të paktën edhe për një shoqëri me risocializim të tyre mes vete. Ne në fillim të muajit qershor ose ka fundi I muajit maj kemi bërë shpalljen publike për fushën e punësimit ndërmarrësisë të rinjve, ku tash jemi në fazën përfundimtare dhe të përzgjedhjeve të organizatave të cilat do ta implementojnë dhe do të bëjnë trajnimin e shumë trive, që parashiten rreth dikon 400 tri në të territorin e Republikës, që të marrin pjesë në këto trajnime dhe mandej ata do të jenë potencial për fitimin e granteve, startupeve të cilat ata do të zhvillojnë në komunat e tyre përkatëse. Ndërkohë, e përmendë që një sfidë gjithashtu apo edhe nuk mund I them ndoshta pengesë sepse ju keni vazhduar punën njësoj, por keni mbetur duke pritur se çfarë po ndodh, ka qenë edhe ndrimi I qeverive, formimi I qeverisë fillimisht, pastaj edhe ndrimi, por ka ndryshuar me ndrimin e qeverisë edhe plani dhe programi I departamentit juaj? Thënë drejtën, ne kemi ku bazumi dokumentet strategjike, siç është ligji për rini fuqizim dhe pjesëmarrje, mandej është strategjia kosovare, të cilat janë dokumente të bazë, të cilat bazohet, domethënë departamenti në implementimin e politikave programore, por gjithsesi edhe ndryshimet politike sjellin e vetë, sepse timonin e ministrisë e drejton ministri apo ministresha, të cilat edhe politikat të cilat I shtyn përpara varet shumë nga vullneti politik. Për fat mirë, kësaj radhe ndoshta edhe ne si Kosovë po japim shembull që gratë të jenë në institucione drejtuese, në këtë rast kemi fatin edhe ne që ta kemi një drejtuese ministreshën në zonën Vlora Domoshi, e cila sidomos për sektorin e rinisë po na jep një përkrahje të jashtëzakonshme, që e falenderoj edhe këtu përmes juve, për shkak se ka punuar një kohë gjatë dhe ka qenë ju e dini në udhëheqjen e komunës së Prishtinës, edhe ka pas shumë rezultate të mira në këtë fushë, sidomos edhe në buxhet, prandaj edhe për këtë vit edhe neve sektorit rinisë na ka inkurajuar që edhe do të ketë një rritje të buxhetit, kështu që besoj që me këtë mbështetje ne do t'ja dalim dhe do të kemi rezultate të jashtëzakonshme, edhe pse thash kretë rezultati I kësaj që ne nuk kemi mund më herët I bëjmë ka qenë koronavirusi, domethënë COVID-19 që nuk kemi mund të realizuar, po shpresojmë ndoshta të ardhmen do të kemi pak lehtësime dhe të kushteve dhe gjithmonë duke ju përmbajtur rregullativave dhe instruksioneve që vijnë nga Ministria e Shëndetësisë. Dhe duke parë sigurisht edhe situatën si po zhvillohet. Por gjithmonë se shëndeti I njeriu është mbi të gjitha, mandej vijnë tjerat pas. Ndërkohë, është punuar edhe për ligjin për rini, aktualisht në çfarë faze është? Këtë ku e ceka për atë arsye thash se kur ka një vullnet politik është edhe këtu duhet ta përmendem se ministri është shumë interesuar që
këtë ligj, se ne jemi në draftim të ligjit për fuqizim dhe pjesëmarrje me disa plotësim ndryshime, ku do t'i marrim nga gjitha aktorët, duke filluar nga aktorët nga niveli komunal, nga shoqëria civile dhe nga ekspertët të ndryshëm, por pa i përjashtuar edhe përfaqësues ndërkombëtar të organizatave ndërkombëtare të cilat do të na ndihmojnë në këtë proces, që ta kemi një ligj sa më të harmonizuar dhe duke u përshtatur direktivave të Bashkimit Evropian. Prandaj na mbesmi me shpresë që ndoshta nga fundi i vitit, dikun ka fillimi i dhjetorit, do ta procedojmë me tutjen në qeveri edhe mandej për parlament për aprovim. Mirë po të shumë tash si po rrjedhin gjëra se po shihet se kemi një rritje jashtëzakonisht madhe që është shqetësuese të koronavirusit, prandaj të shumë se me çfarë masa për shkak se edhe takimet se cilat duhet mbahen, duhet jenë të organizuara në bazë të rregullatave që jep Instituti Kombëtar i Shëndetësisë. Ndërkohë kanë qenë edhe punët vullnetare që kanë qenë pjesë e rëndësishme e departamentit të juaj të trinjve. Këtu duhet ta cekë është shumë e rëndësishme se disa organizata rinore si Kuvendi i Trive nga qendrat e rinisë po ashtu kanë organizuar disa debate që kanë qenë më shumë kanë pas ato debate përmes portaleve ndryshme që kanë organizuar përmes programit Zoom, ku ata kanë diskutuar mes vetë tema ndryshme, sidomos temat që janë lidhur me edukimin shëndetësor, me se si të kalojnë dhe si po ballafaqohen në kohën e pandemisë së tretë të Kosovës. Prandaj unë shfrytëzoj rastin që edhe ata ti falenderoj sepse kanë bërë vërtet se në asetin më të çmueshëm që e ka Kosova është rinia, prandaj me këtë aset që e kemi ne edhe po mburremi gjithkohë sepse dihet që 20% e popullsisë i takon moshës 15-24 që është e precizuar në bazë ligjit, por ne po mendojmë që këtë moshë të arritmi ta bëjmë dikon rreth moshës 29 vjeçare, masi shumica e vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe vendeve të rajonit e kanë që i ri apo e re konsiderohet deri moshën 29 vjeçare. Kështu që po shpresoj shumë herët 24 më ne me kalon kalon moshë. Këtë arsye sepse edhe po ballafaqohen edhe me shumë problematika tjera, për shembull, sidomos te grantet kur i kemi ne, prandaj ne ligji nuk po na lejon për shembull ta mbështesmi një tri, ndërsa ata deri moshën 24 ndoshta po mund të jenë studime dhe kështu do po na dalin disa problematika ndryshme, po besoj që do ta kalojmë edhe këtë sfidë. Nëse e marrim situatën si një situatë në cilën mund të funksionojmë, duke shpresuar që gjithçka me koronavirusin të jetë nën kontroll, sepse dihet tashmë ne do të na duhet jetojmë me këtë virus, nuk është se mund të asgjësojmë brenda një periudhe të shkurtër, por cilat janë planet e ardhshme, ndoshta të këtyre muajve në këtë pjesë të dytë të vitit? Ne po mendojmë që në planet të ardhshme do të kemi edhe shumë aktiviteteve të përbashkëta. Unë do ta përmendë këtu edhe bashkëpunimin që kemi zyrën për bashkëpunim rinor në nivel rajonal, ku Kosova është pjesë e këtyre vendeve bashkërisht me Shqipërinë, Serbinë, Malinezi, Maqedoninë, Bosnë-Hercegovinën, Malinezi, të cilat kemi një aktivitet të përbashkët, ku ne si Kosovë participojmë dhe jemi shembull për të mirë, ku gjithmonë obligimi që i ka shteti i Kosovës, ne i vazhdimisht kemi qenë ndër të parët që i kemi kryer obligime ndaj. Prandaj edhe jemi për t'u lavdëruar në këtë aspekt, edhe ne po dëshirojmë që tash edhe në kalendarin e përbashkët që i kemi me Republikën e Shqipërisë, do të fillojmë të organizojmë ndonjë kamp veror, po gjithmonë të përshtat që thotë ne do të përshtatemi edhe këtyre masave që të realizojnë. Po ashtu në sferën e aktivitetit ku e përmendet vullnetarizmit, ju e dini që vullnetarizmi është pjesë që mund të realizojë çdo i ri. Unë shpesh e përdor atë shprehjen e njohur shqiptare, bëhet mirë në hodhën det sta derobit atin Zotin, kështu që edhe të rit i kemi jashtëzakonisht mrekullueshëm, kanë bërë shumë aktivitete shumë të mira, për shembull kanë bërë shpërndarje në disa maskave falas nëpër qytete, kanë inkurajuar njerëzit që të ruhen nga shëndeti, kanë dhënë mesazhe të ndryshme se si duhet të kalohet kjo mas. Prandaj kanë, domethënë, të rit kanë qenë pjesë. Por ajo që është e rëndësishme për ne është që të rinjt sa më shumë të përfshihen në procesin e vendimarrjes, në politikë bërje, për shkak se në shumë nivele komunale, unë duhet t'i falenderoj edhe komunat sepse kanë bërë shumë, edhe pse po ballafaqohen me shumë problematika, sidomos në sferën e buxhetit. Ata kanë bërë për sektorin e rinisë shumë plane rinore, kanë aprovuar në asambletë e tyre komunale, prandaj këtu kanë shërbyer si finesë që të rinjt e kemi. Ne jemi duke lobuar tash edhe më herët, po edhe tani me kuvendet komunale, me kryetarët e komunave, që sektori i rinisë ta ketë një kohë të veçantë buxhetor. Prandaj ku drejtoria për kulturë, rini dhe sport të jetë një kohë i veçantë për sektorin e rinisë me qëllim të fuqizimit të të rive në komunat përkatëse. Të rinjt në vendimarrje ka interes prej të rinjeve dhe ju japet hapësira?
Po, në shumicën asambleve ju jepet trive, unë shpesh e thomë që ne nga njeri janë ashkallujme dhe të rritë sepse edhe nëse ndërtohet për marrë figurativisht një ambulant në një komunë, është mirë të pyetët edhe grupë mosha e re, sa është vend i duhur apo jo. Jo vetëm të pyetët se ku pe ndërtojmë një qendër rinore, një shpitrive, por edhe për problematika tjera se të rritë tash në kohën moderne që po jetojmë kanë ide të jashtëzakonshme. Prandaj është mirë të mirët edhe për këtë po them ne do të lëbojmë që përfshirja e tyre në proceset vendimorse të jetë e jashtëzakonshme. Se do t'i kontribonte në aspektin pozitiv gjithmonë. Edhe të puna vullnetare do të thotë ajo po konsiderohet si përvojë puna apo jo? Të puna vullnetare ne kemi një platformë, e cila platformë është e hapur online për çdo të ri që kryen punë vullnetare. Në atë platformë mund të regjistrohet çdo i ri apo që është përfaqësues i ndonjë organizate, por edhe një i ri që është vullnetar që nuk e përfaqëson asnjë organizatë, por kryen punë vullnetare dhe dëshiron që të njihet si përvojë. Na kemi një udhëzim administrativ i cili e rregullon këtë fushë, është i vetmi dokument që ka Qeveria e Republikës Kosovës, është filluar për draftimin e një ligji që lidhet me njërin e punës vullnetare, mirë po ka ndodhur shumë probleme, ka pas filluar nga Ministria e Punës, mandej nga zyrja e kryeministrit në vitin 2014-15, po ka ngecur për shkak se ka dhe shumë vështirësi në implementim, prandaj ka mbetur vetëm ky udhëzim administrativ. Dhe një arsye tjetër që është që dëshiron ta rrisim grup moshën, është edhe kjo për shkak të njohjes së punës vullnetare. Prandaj ne po shpresojmë që trive, të cilët kryejnë punë vullnetare, sepse kur ata po aplikojnë në një pozitë vend punës, gjithmonë po kërkohet një përvojë punës, prandaj ne t'i ofrojmë këtë mundësi që ata të jenë të barabartë. Prandaj edhe Kosova, edhe të rritë e Kosovës, ky aset i çmueshëm duhet të jetë i barabartë me të rritë vendeve të rajonit dhe të Bashkimit Evropian, sepse Kosova, thash edhe një herë, llogaritet si vendi që ka grup moshën më të re në Evropë. Kjo sigurisht edhe do të ndikon edhe në entuziazmin edhe në vullnetin e trinjve për të angazhuar akoma më shumë në këto punë. Zoti Bajrami, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e programit tonë. Shumë suksese me projektet e ardhshme. Faleminderit edhe një herë për ftesën që na keni bërë. Faleminderit edhe për gjitha aktivitetet që na keni përcjell në vazhdimsi si Radio Televizion i Kosovës, kështu që do të jemi mirënjohës në aktivitetet tona të përbashkëta që do të na përcjellin. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar shikues, do të shkëputemi për të dëgjuar një pikë muzikore dhe kthehemi pastaj edhe me lajmet e orës 9.